Amazon ka angazhuar gjithë strukturat e veta dhe na ka kontaktuar që në ditën kur ka rënë tërmeti, i kemi paraqitur atyre një listë nevojash emergjente dhe ata kanë reaguar fillimisht duke sjell rreth 3000 krevat, rreth 1000 çadra, gjërat që ne kishim konsideruar me emergjente, rreth 2000 batanie. Kanë ardhur 5 trailerët e parë, 5 kamionet e parë me vlerë rreth $240,000 dhe akoma presim që të vinë ndihmat e tjera. Ne shpresojmë shumë që Amazon të ndihmojë Shqipërinë edhe në çështjet financiare, por për këtë Amazon pret dëmin financiar nga qeveria shqiptare. Ky është një plan i madh. Sot ne jemi deri vonë për të shkarkuar kamionët dhe nesër fillon organizimi për shpërndarjen. Do të hapet malli, pasi si shikoni është me kutia të mëdha dhe më pas, sipas verifikimeve që janë bërë në terren, do të nisë nesër shpërndarja, ashtu siç është bërë gjithë këto ditë, ditë pas dite me mjete më të vogla, fugon dhe për të shkuar në gjithë pikat më dëmtuara, aty ku njerëzit kanë nevojë.